أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دليمة الأذريمة إذا قيمت ما الله عز وجل صلوات وسلامة محمد عليه الصلاة والسلام. باش أذم شير الله عز وجل شوف بيتا فامير نتي شوق të ti sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Allahu subhanahu wa taala i ka begatuar pejgamberët e tij, kanë ndërruar me mrekulli nga më të ndryshmet. Mirë po, ato mrekulli me vdekjen e atyre pejgamberëve do thot në farforme janë ndërprerë. Mrekullia e cila është e përhershme dhe nuk ndërprehet kurrë deri ditën e gjykimit është mrekullia e zbritjes së Kur'anit famlar. Zbritjes e këtij libri që kemi para duarve tona, librit të Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye Allahu azza wa jall e zgjodhi që këtë libër vulën edhe gjithë librave qiellor të jasbres të dashur të tij, më të zgjedhë të pejgamberëve Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht ky Kur'an ka zbrit pra në për intervale kohore, pjesë sipas ndodhive. Dhe urësia e kësaj dhe thot është që Allahu Azza wa Jall t'ja forcoj Muhammedit alayhi salatu wasalam zemrën përmes zbritjes së Kur'anit në intervale kohore, si dhe tjet do thot lecim gjithashtu jo vetëm për pejgamberin sam, por edhe për zemrat e muslimanëve, si dhe ata të cilët dashuronin ti memorizonin fjalët e Allahut Azza wa Jall, pra ti memorizonin do thot përmes zbritjes së Kur'anit, pra pjesë. Për të syë Allahu subhanu wa ta'ala, lidhe me këtë qështë e thotë në surën Furqan, që këtë fjale kanë thënë i dhëtarët me kësë, uqale lëdhine kefru rëvla nuzile alihi l-Quranu, gjumële të wahide. Thënë jo besimtarët, pse Kurani nuk është shpall i tëre për njëherë? Këdhe like li në thebë bite bihi fuadek, warat tër lehu tër tila. Allahu azo gjel, i dritohet për i gamete, thot në pyetjen që e kam bërë dhëtarës se ne ta kemi zbrit Kur'anin këtë formë, pra pjesë dal nga dal që ta forcojmë zemrën tonde dhe e kemi zbrit Kur'anin qartazi, pra var pas vargu. Dhe sa po ata ta sillën çfarë argumente, thot Allahu Zotë, ne do ta sjellmi të vërtetën hakun dhe ta shpjegojmë Kur'anin formën më të mirë të mundshme. Pejgamberi alayhis salatu wasalam, në një vëllazër, kishte edhe mrekulli tjera. Jashtë mrekullisë së Kur'anit, për shembull, rjedhja e ujit prej grishtinive të ti, qarja e hënës. Edhe këto mrekulli kanë qenë një farforme mrekulli të cilat, do thot, disa prej tyre, i kanë pas edhe pejgamberët e tjerë. Për shembull, shkopi, do thot, ishte mrekulli e Musa i dhecem që e përdori për ti demonstru Firauni me magjistarët e ti. Pastaj, do thot, Salihu mrekulli me devën. Mirë po, këto mrekulli e kishin fillimin dhe mbarimin e tyre në këtë dunjo. Këto me mrekulli përfundonin me vdekjen e pejgamberit, tek të cilit pejgamberi ka dërguar Allahu mrekullit në fjalë. Andaj tregimet e tyre pra mbesin për të marrë mësim. Edhe pse do thotë kanë përfunduar me vdekjen e pejgamberit, tek të cilit pejgamberi, i cili pejgamberi u dërguar këto mrekulli. Mirë po, me Muhammedin alayhi salatu wasalam, me këtë mrekulli gjigante që Allahu e nderoj me te Muhammedin alayhis salam dhe umetin e tij, pra kjo mrekulli ani pse ka dek pejgamberi sa që 1450 diçka vjet, mirë po kjo mrekulli do të mbese deri ditën e gjykimit, do thot gjallë, dhe do të nxirren mësime dhe porosi nga kjo mrekulli e përhershme Allahu azza wa jall. Allahu subhanahu wa taala thot inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun, ne kemi zbrit Kur'anin edhe ne kemi për ta ruajtur ata pra nga devijimi, nga ndryshimi eventual i ndonjë gjëje edhe kështu me radhë. Kurani pra si libër ka ardhur si sfidues për xhinët dhe njerëzit në përgjithësi. Dhe Allahu Azza wa Jalla ka sfiduar edhe xhinët edhe njerëzit që të sjellin vetëm diçka të ngjashme me Kur'anin. Es po thojmë apo s'po kërkojmë që të sjellin tërësisht të njëjtë me librin e Allahut Azza wa Jalla. Mirpo që sa ka zbrit ky libër, janë mundu njerëz dhe xhin bashkpunojnë ta sillin diçka ngjashme me Kur'anin, por nuk kanë mundësi me apo nuk arritën me bëjnë gjë të tillë, e asë që nuk do të arrijnë deri në gjykimin ta bëjnë gjë të tillë. Thot Allahu Azza wa Jalla në surën Isra,
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Thuajt ja Muhammed Sosem, si kur të të boshin gjithë njerëzit dhe gjinët, për të hartua një Kur'an të tjilë, ata nuk do të mund të hartonen një të njashën me të madje edhe si kur të bëshin të gjithë bashk edhe të ndihmonin një tjetrin për arritjen e kësaj qështje. Kur'ani është mrekullia për hershme për shkak se, do thotë, është i pa imitushëm, jo vetëm në stilin e lezimit e ti, por edhe në fjalet edhe në domëthënjet e ti, edhe në shumë, do thotë, fakt të tjera. Dhe normalisht, sarë që avancuat shkenca, e vërteton shkenca dhe shten shkencarët që ky libër është i paimitush. Plot njerëz dishëm jehudi në kohën e pejgamberit sa që kanë pranuar Islamin, kanë thonë na jemi dishëm, vetëdijshëm jemi, e di me dallu shko poezi, shko është magji, shko është rrena. Kur e kanë dëgjuar Kur'anin me të dëgjuar, thotë në fillim, e kanë pranuar Islamin e kanë zbutur zemrat. Për të arsye, jehudit në atë kohë, njerëzve të tyre dyshëm i kanë bërë presion që mos shkojnë më tek unë Muhamedit, se kanë thonë ai u ashpolon tronin dhe u bind me magjitë e tij. A kush i ka bindë ata? Kurani famlar the mrekullia e stilit kuranor. Qof, do të thënë, qof lezimi, qof kuptimi, qof timi, qoftë edhe stili i tij në përgjithësi. Dhe normalisht ky Kur'an do thotë përmban çështjet e besimit, moralit, jurisprudencës islame, por edhe përmban tregime. Histori. Të cilat tregime dhe histori njerëzit nuk i dinin para se marrë librin e Allahut Azza wa Jall. Dhe i kanë mësuar nga libri i Zotit Xhelalu Ala. Ishte edhe si argument që ky libër është hynor, është i Allahut Azza wa Jall dhe normalisht ka ardhur që ti përmirësoj, do thotë, marrëdhëniet, raport krijes krijuos që të përsoset besimi, të bëhet formë më të mirë të mundshme, largim nga idhujtaria, marrëdhëniet sociale, do thotë shoqërore, familjare, edhe kështu me radhë ekonomike. Andaj ky libër uzon për çdo gjë. Edhe kemi thënë që kush e tërë me Kur'an ka me qenë i lumtur në dunja dhe në ahiret, kush e kthen shpinën në Kur'anit dhe mendon me gjithë lumturi në ndonjë libër gjatë jashtë Kur'anit, ka gabu, do thotë, kërkesën apo rrugtimin e tij. Allahu Azza wa Jall thotë: "Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah lil-mu'minin." Ne kemi dhënë Kur'anin, i cili është udhëzues. Do thotë, i cili është mëshirë edhe shënim për besimtarët. Dhe ne kemi dhënë Kur'anin, pra spjegim për çdo çështje si udhërfies dhe mëshirë dhe normal si lajm i mirë për muslimanët. Ajeti i parë apo pjesa e parë është në surën Isra, kurse i dytë në surën Nahl, ajeti 89. Kurani thot ka zbrit përmes njeriu melekut besnik, që të gjithë melekët janë besnik, la yasun Allahu ma amaruhum wala yuf wa yafaluna ma yu'minun. Melekët nuk i kundërshtojnë Allahun Azza wa Jall dhe veprojnë çka i dhuron Zoti Xhelalu Ala. Andaj meleku Jibril e ka zbrit nga Allahu Azza wa Jall këtë Kur'an pjesë deri tek Muhamedi alayhi salatu wasalam. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-mundhirin bi lisanin arabiyyin mubin. Kur'anin e zbriti pra shpirti besnik dhe i besueshëm, që është fjala për Xhibrilin, që është meleku më i nderuar te Allahu Azza wa Jall nga melekët e Zotit Xhelalu Ala. Bile le të kuna mjë mundrin që përmes këti kurane ti ti esh paralemruas të njerëzit, ti atërheqës vrejqen ati që është zhytë në idhujtëtari në gjunahe, të përgëzosh atë që e njësonë Allahun Azza wa Jall largohet nga çdo idhujtëtari dhe nga në çdo gjunahe. Dhe Allahut na e kemi zbrit këtë kuran në gjuhën e qartë, në gjuhën arabe. Kurani normalisht është, dhe thotë, pjesa parë që ka zbrit Mekë dhe pjesa dytë Medine. Andaj surët pra jonë që kanë zbrit në Mekë dhe në Medine. Zakonisht surët me kase kanë ajetet më shkurtra, zakonisht ajetet me kase i trajtojnë çështjet e besimit, ndërsa medinase pra dhe thotë i trajtojnë çështjet e jurisprudencës islame, çështjet morale dhe kështu me radhë. Edhe normalisht dhe thotë me kase zakonisht janë ajetet që kanë zbrit para hijretit, që i këtë hijret e bune pejgamberit nga Mekë në Medine për ta arrujt besimin dhe për të ndërtu një besim, do thot edhe në Medine si shbërë edhe në Meke, alihi salatu o selam. Dhe normalisht, Allah o zëllë ka cek pra Meke, thot
çështë që kanë të bëjnë edhe me ditën e gjykimit, dhe do thot surat përgjithësi do thot me dinase janë do thot me ajete më gjata, që jo tham që surat me kasë janë me ajetet më shkurtra, dhe normalisht surat që kanë zbritë Medine trajtojnë obligime që kemi ndaj një tjetrit, trajtojnë çështjet që kanë të bëjnë me urdhat e ndalesa. Dhe ky Kur'an që e bën edhe mrekulli do thot të përhershme ka pas kujdes të veçantë edhe nga krijesat e Allahut Azza wa Jall. Pra, siç është grumbullimi dhe përmbledhja e Kur'anit famlar nga njerëz, do thot sahabët, të cilët vazhdimisht shkruanin ajetet, të cilat zbresnin, dhe do thot Kur'ani sa ka qenë gjallë pejgamberit sa nuk është përmbledh në një mushaf të tillë që kemi në duart tona. Do thot është mbledh, do thot në kohën e halifës së parë që ka ardhur më pas, do thot pejgamberi sa më është Ebu Bekër As-Siddiku radiallahu an në vitin e 12 pra të hijretit pas luftës së Yamamës, dhe në këtë luftë u vran 70 lexues të Kur'anit. Edhe ky mushaf, do thot zakonisht që është u bu në këtë formë që kemi në duart tona, do thot është rujt se ka mbet tek Ebu Bekri se ka qenë gjallë. Pastaj pas vdekjes së Ebu Bekrit e mor halifja i dytë me radhë i muslimanëve Omer ibn al-Khattabi dhe ka rujt me besnikëri. Pas vdekjes së Omer ibn al-Khattabit ky mushaf që gjendet në duart tona ka mbet tek vajza e tij Hafsa radhiyallahu anha, e cila pastaj do thotë se ishte gru, normalisht armisht që fillon me ushtu islamit, kish kanë dash dhe synim, nështë e kanë pas me bëndo një ndryshim, por s'kanë arrit, se Allah o Zotë do thotë e kanë këtë liber, ajo do thotë e dërzoj të kryetari muslimarve në atë ko, pas Omer ibn al-Khattabit Othman, ibn Affani, radiallahu në cili, pra filloj që do thotë të kërkoj kush ka kopje të musafit, pra të dërzojnë dhe të mbetet një musaf i tillë që është në duart tona me vetëm qëllim, pra do thotë që njerëzit mos shkojnë për çare dhe mos përzihet diçka me librin e Allahut Azza wa Xal. Dhe normalisht kopja originale e kanë dalë për vete Uthman ibn Affani, urdhëroi me u bë kopje shumë të tjera edhe më përhap në parlamente të visë islame, dhe kështu ndodhi me lenin Allahut Azza wa Xal, derisa dhe ky Kur'an, ky mushaf që e kemi në duart tona, pra ka ardhur me besnikëri nga njerëzit të cilët i ka dërguar Allahu Azza wa Xal me erë këtë fe. Andaj nuk ka dyshim se është nga Allahu Azza wa Xal, nuk ka dyshim se nuk gëzon këtë Kur'an me ndryshu asnjë harf asgjë, nga se Allahu ka thonë ne kemi zbrit edhe ne kemi për ta ruajtur këtë libër. Andaj e kemi këtë mushaf në duart tona, ta lexojmë, ta shijojmë, ta jetësojmë, nga se Zoti na ka nderuar me këtë Kur'an dhe na ka nderuar nga se është mrekulli e përhershme. Nuk përfundojnë dobit e tij me vdekjen e Muhammedit alayhi salatu wassalam, por vazhdojnë dhe i ditën e gjykimit. Allahu na mësof me trajtu këtë libër ashtu siç ka porosit Allahu me e trajtu me adhën hakun. Allahu bëft Kur'anin argument për neve, ja kundër neve. Zotit e mësmiru, elhamdulillahi rabbil alamin.